Unë pe jap një mendim, Labi, ti realisht i ke përdorë informacionet prej jashtit edhe ja ardhë me plumba në dorë. Jo vetëm informacione, edhe thashetheme, më fal. Po, edhe informacione, edhe thashetheme. Po flas në aspektin personal temin, pa i gjuku të tjerët, sepse nuk du me lujtë rolin e avokatës edhe me folë për të tjerët, mirë po në drejtim temin, ti ke përdorë informacione nga jashtë. Po, në ti. Po unë kom përdorë se ti i ke prit keqës një muj e gjysë përpara. Edhe gjana që i ke bo, do më thonë i ke bo pa lejen tem, pa dynin tem. Kështu që arsye pse unë kom shpërthy drejtim teje se ti një muj e gjysë i ke pri të keqës, se unë garantoj edhe për sta ushqim që jam të hongër qëtu, garantoj edhe bëj ben në Zot që unë ty vetëm një herë një jetën teme të kom pa. Vetëm një herë. Zemër që të kom shumë beton në Zot, s'kan qenë, s'kan qenë. Jo, s'm ka pas asnjëherë, edhe e ka përdor fjalën mike, unë s'kom qenë asnjëherë mike jotja. Mike përdor është A ka mundësi, Labi, me ta boni një pyetje, për shembull, ti që ke përdor informacionet nga jashtë dhe ka ardhur me shigjeta në dorë, a bën me ditë nga jashtë para se mi mrena në big? Po. A të kom sha në herë, a të kom ofendu në herë, a të kom bo diçka keq? Ja. E pse për shembull i ke bo gjithë ata mesazha, gjithë ato shkrime drejt meje? E din ti sa shkrime ti ke bo me fotografin në televizion kur e kemi bo? Cila? Për anës tone. Plot shkrime ke bo, a është kjo psikologe, a çka është kjo, pse e thrasin shpesh? Jo, kam parë në televizion dhe më ka shumë interesant. Po, edhe ti njëjtën kohë je dalë nëpër televizione. Intervju. Unë kam shku, unë kam shku për një promovu. Jo, jo, që ka përdor momentin që ardhi, ka përdor do gjana që juve as ja u ka kap truni.